ajo që shihet si një kthim nga ana e qeverisë në qëndrimin e saj, në fakt po ta shohësh pak hol hol i bie që qeveria Edi Rama ka marrë vaksinën ruse dhe vaksinën kineze pa negocuar drejt për drejt me Kinën dhe me Rusinë. A është kjo një lloj finese zgjuarësie për të mos shkuar atje ku e refuzoi, pra refuzimin e ambasadës ruse që në dhjetor që nuk do ta marrim vaksinën që domethënë a është një lloj gjetje. Atëherë unë do të shikoj në këtë këndvështrim që mënyra si ka vepruar Rama gjithë këtë periudhë, si gjatë menaxhimit epidemisë, me qëndrimet e tij kundër virusit, jo si grip, jo kundër gripit, jo me maska e pa maska, jo armiku e gjitha këto më radh. Ajo ishte e përbotshme. Tani maskën mbani, maskën mos e marrin fund fare. Kur vetë BSH-ja thoshte mos e mbani maskën këtu se shpëti von faje Edi Ramës, apo jo? Më lejo ta sjell edhe spiralen e mendimit tim. Pra dhe muajt e fundit doli kundër ambasadës ruse, doli kundër Bashkimit Evropian, e gjithë më radh, pra ka ca pirueta politike, po i themi në thonjza apo qëndrimet e tij, çfarë tregon që ai është pa plan. Çfarë thot sot, nuk e thot nesër. Dhe çdo veprim që merr, e merr mendoj unë, edhe mendoj unë është për hatër të karrigës tij dhe karrierës tij politike. Vim tek vaksina, tek lëviza që ka bërë me vaksinat. Mendoj që këtë e ka bërë vetëm për arsyet e tij politike për të nisur atë në thonjza që thot ai, vaksinimin masiv. Sepse ajo që ka problem kjo lloj vaksine që ka ardhur është çështja e efektivitetit dhe sigurisë që ne themi. Vaksina kineze. Vaksina kineze. Okay. Pse është kjo? Është çështja e sigurisë dhe efektivitetit sepse nuk ka të dhëna shkencore që të vërtetojnë, pra nuk e ka kryer atë fazën e tretë siç e kanë paketuar se kryer vaksinat e tjera, që tregon faza e tretë është faza e clinical trial apo prova klinike që tregon efektivitetin e vaksinës. Dhe nga to studime që janë bërë disa vende ndryshme kanë ndarë. Do të kalojmë pauzë publicitare dhe jemi nuk kemi mirë me kohën. Pra, domethënë ju thoni pra, që kjo nuk ishte ai, domethënë Edi Rama nuk ka plan, por është improvisues, improvizon. Është improvisues, nuk ka plan dhe me sjelljen e vaksinave të pasigurta dhe jo efektive, po luan me jetën e qytetarëve për hapun vaksinat.